Princi Teshtim. Një herë një kohë, një mbret dhe një mbretëresh, për nder të pagëzimit të djalit të tyre të sapo lindur Princ Rolandorit, bën një darkë madhështore. Banketi ushtrua në sallën e madhe të kështjellës dhe përbëhej nga një shumëllojshmëri gatimesh që varionin nga supa, torta, mishrat dhe sigurisht që nuk mungonte më i pëlqyeri i të gjithëve tarta me lule shtrydhe. Mbretëresha, si një nikoqire e mirë, kishte mbajtur në vëzhgim gjithçka rreth e qark. Ajo vuri re me shqetësim se askujt në anën e djathtë të sallës nuk i ishte shërbyer tarta me lule shtrydhe. Në atë çast, shefi i kuzhinës, i cili dukej mjaft i zbet dhe i shqetësuar, shkoi tek ajo dhe i përshpëriti në vesh. Madhëria juaj, tartat me lule shtrydhe kanë mbaruar të gjitha. Mbretëresha u zbardh. Por, a keni lloje të tjera pastash? O, madhëria juaj! Atëhere të shërbehen menjëherë. Shefi shkoi në kuzhinë ndërsa mbretëresha po vëzhgonte. Pas disa minutash u dëgjua një zë i fortë. Më thuaj ku është tarta ime me lule shtrydhe? Të habitur, të gjithë kthyen kokën dhe pan një zanë të moshuar me emrin Malvolja, e cila qëndronte në këmbë me duart në bel para pjatës të saj me pastashu. Mbretëresha erdhi me nxitim. Më vjen shumë keq, zonja Malvolja, por tratat me lule shtrydhe kanë mbaruar. Ti do të thuash që keni gatuar tarta vetëm për miqtë tu të afërt? Ne do të gatuajmë të tjera menjëherë. Për miqtë e saj të dashur, tarta me lule shtrydhe të pjekura nga duart e vetë mbretëreshës, ndërsa për mua, një zanë të moshuar, i jepen pastashu të bëra nga bukpjekësit e zakonshëm. Jam shumë e fyer nga të gjithë ju. Mos! Ju do ta paguani shumë shtrenjtë këtë fyerje. Mallkoj se sa herë që princi të Teshti diçka do të ndryshoj derisa. Në atë çast, një erë veriore shpërtheu përmes dritareve të hapura të sallës, duke marrë me vete fjalët e fundit të mallkimit të Malvoljes. Malvolja me gishtat e ngrirë u zhduk para syve të njerëzve. U dëgjua një brit më foshnje dhe mbreti me mbretëreshën vrapuan në panik tek djali i tyre, i cili qëndronte i shtrirë në djepin e tij në krye të sallës. Fytyra e princit u rrudh dhe pastaj pa pritmas ai lëshoi një teshtim të tmerrshme. Për tmerrin e tyre, astrologu i gjykatës u kthye në një orë të madhe. Roje, pa merreni këtë orë dhe çojeni në katedrale. Ndërsa dy roje erdhën dhe e morën orën, në turm pati një mërmëritje. Banketi përfundoi në një mënyrë të keqe. Menjëherë, mbreti dhe mbretëresha thirrën doktor Filin, i cili ishte psikiatër. Doktor, na thuaj, çfarë duhet të bëjmë që princi të mos të shti? Princi duhet të ruhet nga faktorët që shkaktojnë të shtitje si era, ftohja edhe nga pyperi. Princi duhet të mbahet në një dhomë të veçantë, ku askush nuk do ta takojë derisa ai ose ajo të kontrollohet për ftohje dhe për veshje të pastra nga mikrobet. Nëse madhëria juaj ka një kështjellë në male, le ta çojnë princin atje për hir të ajrit të pastër që ndodhet. O, kemi kullën në malin e artë. Atëherë, ai që ka vendi më i shëndetshëm. Dhe kështu princin e mbyllën te kulla e largë. Vitet rridhnin. Askush nuk ishte në gjendje të thyente magjinë e Malvoljes, sepse çdo e dhënë për zhbërjen e saj ishte marrë nga era. Fatkeqësisht edhe vetë Malvolja ishte zhdukur. Princi tani ishte një djalë i vogël e i pashëm. Mësuesit i mësuan atij histori, muzikë, vizatim, vallëzim dhe të gjitha lëndët e tjera që një princ duhet të dinte.
por për jetën reale, ai nuk dinte asgjë. Shoku I tij më besnik gjatë këtyre viteve të vetmuara ishte një qen me emrin Poldo, I cili fliste edhe anglisht jashtëzakonisht mirë. Asnjëherë nuk ishte parë një kafshë kaq miqësore e mençur dhe e përkushtuar. Një ditë, pak para ditëlindjes së 21 të princit, me gjithë masat e marra, Princi Teshtiu 3 herë. Në teshtitjen e parë të gjithë qenë në mbretëri përveç Poldos u shndruan në mace dhe të gjitha macet në qen. Megjithse nuk ishte ndonjë gjë serioze, ndryshimi ishte kundër natyrës. Të gjitha macet dolën duke u lehur njerëzve dhe I ndiqnin ato rrugëve, ndërsa qenë qëndronin në kuzhinë pranë sobës dhe kërkonin minë në qilar. Për të tërhequr vëmendjen e pronarit të tyre, qenë të mace vazhdonin të bënin me putër. Në teshtitjen e dytë, të gjithë zotrinjtë e moshuar mbi 70 vjeç u kthyen në pemë. Nga ky transformim I papritur, njerëzit gulquan të çuditur. Oh! Në teshtitjen e tretë, të gjithë njerëzit në pikturat e Muzeut të Artit u ngjallën. Zanat, satirët, nimfat, senatorët romak, njerëz të famshëm që kishin vdekur prej kohësh dhe personazhet historik, të gjithë hapën sy. Oh, mos, çfarë po bëj unë brenda kësaj pikture? Unë t'jem gusht këtu. Nuk e di se çfarë do bëni ju, por unë po largohem nga këtu. Ej, I fundit që do të dal nga këto fotografi është një ngërrallaq. Pastaj të gjithë dolën nga pikturat. Të hutuar, gardianet e gjorë mbretëror u përpoqën t'i kapnin nëpër muze. Ndërkohë, Princi nuk ishte I lumtur. Kjo është mizore. Nuk e imagjinoj dot veten duke qëndruar I mbyllur në këtë kull gjatë gjithë jetës sime. Me gjithë se trim, ai ul në divan dhe qau I pikëlluar. Pa pritmas, u shfaq Poldo. Përse je duke qarë, more princ? Për fatin tim. As mund ta mendoj se duhet të kaloj gjithë ditët e mia në këtë kull, edhe mos e shoh dot kurrë botën e madhe. Poldo heshti për disa minuta. I dashur princ, mos e humbisni shpresën. A keni menduar ndonjëherë të këshilloheni me zotin tim të vjetër, gigantin e polit veriut, sepse era e veriut jeton me të? Giganti ka në pallatin e tij një ark të madh e plot sekrete, të cilat erat I kanë dëgjuar dhe I mbajnë aty. Mbase çelësi I magjisë së Malvoljas është mes tyre. Nëse mund të më gjeni një palto të ngrohtë dhe 4 çizme të përshtatshme, unë do të shkoja te giganti edhe do ta pyesja për ty. Vërtet do ta bësh për mua këtë gjë? Se unë do jem përjet mirënjohës nëse ti arrin të më gjesh një zgjidhje ndaj këtij problemi. Poldo pohoi I lumtur. Kështu të nesërmen, rrobaqepsi mbretëror I bëri Poldos një pallto madhështore dhe 4 çizme të shkëlqyera. Poldo tani I veshur me këtë veshje të ngrohtë, I dha lamtumirën dhe vrapoi drejt veriut. Ndërsa princi, I cili mund të shihte nga kulla e tij e lartë çdo cep të mbretërisë, e pa të zhdukej pas kodrës. Pa pyetur për krijesat e rrezikshme, Poldo kaloi pyllin e errët, kaloi oqeanin e fuqishëm e të ngrirë dhe u ndal vetëm kur arriti në pallatin e gigantit. Ndërsa hyri aty, ai gjeti gigantin e madh me flogë dhe mjekër të verdh, me një kuror akulli mbi kokë dhe të veshur me një mantel të shkëlqyeshëm të bërë nga një pëlhure budh dhe e bardhë. Ai qëndronte ulur në një blok të madh akulli. Ndihmësit e tij ishin në rreth. Ato mund të përshkruhen më së miri si krijesa të çuditshme që lëvizin me shpejtësi para e mbrapa dhe obortarët e tij ishin shakullima dhe stuhia. Mirë se erdhe, Poldo. Që mirë të solli këtu. Unë kërkoj disa fjalë të zanës Malvolja, të cilat u morën dhe u mbajtën të fshehura nga era e veriut në pagëzimin e princit Rolandor. Nëse I kam fjalët, do t'ju ndihmoj me kënaqësi. Re, silleni menjëherë arkën e sekreteve, ju lutem. Të dy re sollën arkën.
arka ishte bërë prej guri dhe zbukuruar me diamante akulli. Në të ishin ruajtur të gjitha misteret që era kishte dëgjuar, si sekrete, rrëfime, zotime, të qeshura të gëzueshme dhe fjali të thjeshta. Në ndonjë cep të arkës me siguri qëndronte edhe pjesa tjetër e mallkimit të malvoljes, një varg fjalësh të vogla të modës së vjetër që qëndronin në ajër. Fjalët lexoheshin, derisa të gjej dikë shumë të guximshëm për t'u martuar me të. Po pse gjithmonë martesa duhet jetë zgjidhja e magjisë njëherë? Pse nuk mund të jetë për shembull derisa të gjej dikë besnike dhe të përkushtuar siç jam unë? Poldo i mësoi këto fjalë me zemër. Ju faleminderit shumë, zotri. Unë tani duhet të largohem. Je gjithnjë i mirë pritur. Poldo u largua nga pallati dhe nxitoi për në shtëpi. Kur arriti në pallatin e mbretit, ai vrapoi duke lehur i gëzuar në dhomën private të mbretit. Aty ai gjeti prindrit e shqetësuar. Oh, Poldo, eja këtu bukuroshim, më thuaj, a e gjete pjesën tjetër të fjalisë? Po, madhëria ime, magjia thot se do të mbaroj kur princi të martohet. Të lehtësuar dhe të gëzuar, mbreti dhe mbretëresha falenderuan Poldon dhe përqafuan me dashuri. Ata pastaj filluan të kërkonin një princesh të bukur për t'u martuar me djalin e tyre. Në fakt, të gjitha princeshat kishin frikë të martoheshin me princin dhe kështu e refuzonin kërkesën duke zhgënjyer çiftin mbretëror. Më në fund, princesha e vetme që mbeti ishte një princesh që edhe asaj i kishin bërë magji. Një zan nga inati ja ktheu flokët e saj ngjyrë kafe në ngjyrë blu dhe hundën e vogël ja zgjati pa mbarim, vetëm sepse princesha nuk kishte arritur ta shikonte pasi ishte e zënë duke admiruar veten në pasqyrë. E lutem më fal, nuk doja t'ju fyeja. E po mirë, po të fal. Ju do t'jeni e lirë nga ky mallkim kur i dashuri juaj do të çlirohet nga mallkimi i tij. Mirupafshim. Kjo vajzë e palumtur ishte e vetmja princeshe gatshme të martohej me princin e gjorë holandor. Çifti mbretëror nuk kishte zgjidhje tjetër veç se të pranonte. Dita e dasmës arriti. Princi dukej shumë i bukur tek e drejtonte nusen drejt altarit. Pikërisht kur ceremonia e martesës kishte arritur në gjysmë, princit i erdhi një teshtim shumë e fortë. Ai u përpoq shumë për ta kontrolluar, por më kot. Pas teshtimës së princit u dëgjuan bubullima dhe të gjithë shikuan përreth duke pritur se çfarë do të ndodhte. Efekti i teshtimës ishte i çuditshëm, pasi kishte ndodhur pikërisht në çastin kur princi ishte gjysmë i martuar. Macet u kthye në qen dhe qent u kthye në mace. Pemët u bën zotrinj të moshuar dhe ora u kthye astrologu i gjykatës. Senatorët romak, faunët, nimfat, satirët, të gjithë personazhet u kthye në vendin e tyre, ndërsa nusja u kthye siç duhet të ishte, e ëmbël, e bukur, ashtu si Zana kishte thënë, sepse i dashuri i saj, princi, ishte çliruar nga mallkimi. Kjo do të thoshte se edhe ajo ishte çliruar nga mallkimi. Të lehtësuar dhe të lumtur, të gjithë ju kthyen ceremonisë ku çifti u martua siç duhet. Poldo natyrisht ishte vizitori i nderit, pasi kishte vërtetuar fjalën e vjetër se një mik në nevojë është një mik i vërtet.